Unë nuk jam shigjetari, po e kam porosin nga të gjithë shigjetarët që Jorgo flet gjithmonë me kritika për ne, sot thuaj vetëm gjërat e mira, të lutem. Vetëm për shigjetarin, ndoshta mund ta bësh të përjashtim, se i ke masakruar çdo muaj. Asnjëherë. Okej. Okay. Kur kam pas shkruar. Ja do ta dëgjoj. Kështu kanë qenë. Okej, okay, shpresoj. Po, un them ti ke tjetrën. Sepse shigjetarët kanë ndikimin më fantastik. Pse kanë më fantastik? Se mos mund ta them jo un, sepse Jupiteri shkon tek binjakët. Kë kanë binjakët përballë? Kanë shigjetarët. Edhe kur kanë përballë për shigjetarët, do thotë kanë muaj i mbar për ta. Jo, i mbar. E kanë plot një vit me paran, me role drejtuese, me vendime të rëndësishme. Atje ku kanë bërë der, kanë gjetë që der tani, të tjerë do të gjenë që der nga shigjetarët, por shigjetarët janë zemërgjër dhe janë gentil, nuk kanë asnjëherë janë. Në ditë. Dhe vjen momenti tani që ata do arrin majat në fushën e punës tyre, në bizneset e tyre personale, profesionale. Do shkojnë në vendin e tyre, në profesionin e tyre, janë në punë ndryshe, po do vinë diku tjetër. Jekët. Dhe në lidhje me një biznes që do nisë me datën 8, ku është perfektja, data 8 sepse është hënë ere, kjo hënë është ndryshe nga hënë të tjera, ku jep mundësi, jep rëndësi, jep çështje që rritje energjisë ata kanë, mundësi që ata kanë, u jepet mundësi. Gjërat të lëna pasdore rregullohen tani. Çështje të mëdha në fushën e punës dhe jo vetëm kaq, por kanë mundësi të zgjidhin gjithçka që ata duhen dhe mundësi shumë të mira që do gëzojnë jashtë mase nga tani. E tutje. Dashuria. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë këtu janë pak fajtor. Kam çfarë them sepse kanë lënë janë marrë me punë shumë problem dashurinë me njëan. Dashuria me njëan do thotë ndikime më të mira ose duan që një lidhje të jetë afatgjatë ose shkojnë deri në martesë, atëherë mbas ta vendosin mbas datës 8 ku kemi hënën e re dhe kjo jep mundësi dhe rëndësi të veçantë dhe shkojnë deri në martesë lidhjet që kanë bënë me binjak, kanë bënë me peshk, kanë bënë dhe me akrep.